Të nderuar shikues të RTI-s, vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit 104.1 me pjesën e tretë, pra me musafirin në studio. Dhe për sot, edhe siç ju paralajmëruam, me mua është në studio Gazvend Halilaj, avokat dhe ish pjesëtar i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Të nderuar, përshëndetje mirë se erdhe. Mirë se u gjen, faleminderit për ftesën. Atëherë do të mundohemi këto minuta që kemi në dispozicion të flasim disa tema. Sigurisht për një temë ndoshta nuk na mjafton koha që kemi në dispozicion, por me qenë se ju keni angazhime të shumta, po mundohemi me shfrytëzuar për sa në këtë hapësirë që kemi për tema të rëndësishme që kanë bënë sigurisht me UÇK-n, me komandantët, me veteranët të rrënjshëm dhe sigurisht me shumë tema të cilat edhe pse pothuajse kaluan këto vite pas luftës vazhdojnë të diskutohen në shoqërinë kosovare. Meqense tashmë kemi të gjykatën speciale, janë disa udhëheqës të shtetit, ish udhëheqës të shtetit dhe ish udhëheqës të UÇK-s në gjykatën speciale. Por po fillojmë me një problem që ka të bëjë me ligjin për pagarë veteranëve që të cilët çdo qeveri e cila po vije duke turturazinë se mund themi po i premton për prapë kur po vije finalizimi nuk po futen në ligjin e pagave ose nuk po plotësojnë kërkesat e tyre. Po fillojmë me ligjin apo mos përfshirjen e veteranëve në ligjin për paga. Faleminderit. Sigurisht për këto tema që u fol me drejtë se theksohet sepse këtu duhet të mbi trajtuar këto tema që është duhet në disa emisione apo ndonjë libër me disa vëllime sepse janë tema jashtëzakonisht të gjata, pastaj janë përdor, janë kesh përdor për qëllime krejtësisht ndryshme, janë bastardon në farë mënyre. Ndërsa sot për këtë ligj për paga mendoj se më së pari duhet me fillu pikrisht te veteran. Ata që udhëheqin sot me shoqatat e luftës, kemi njerëz që i kanë uzurpuar ato pozita sepse ligji thotë që çdo 2 vite duhet të mbahen zgjedhjet të veteranëve edhe gjithë shtetet e luftës të përfaqësohen nga të zgjedhjet e tyre. Shtrohet pyetja kush e zgjidhet ata që janë sot? Këta i kanë kidnapuar ato pozita. Nuk di me çfarë guximi. S'ka pas zgjedhje. Jo, s'ka pas tani shumë vite. Tani shumë vite s'ka pas. Edhe ata që kanë qenë më herë që janë tashtë në Hagë, edhe ata kanë pas një nështuri procesës zgjedhur para disa viteve. Do të thotë këta që janë sot nuk di me çfarë guximi guxojnë me dalë me full emrin e veteranëve, me emrin e vlera, nuk di me çfarë guximi dalin bojnë marrëveshje me qeverinë, me kush duhet të dalë të bëjë marrëveshje. Duhet fillimisht të mbahen zgjedhjet, të zgjedhen njerëzit nga gjitha rajonet, pastaj të mbahen zgjedhjet në nivel qendror dhe pastaj të flasin emër të UÇK-s dhe ti mbajnë ato pozita. Për ndryshe çdo takim, çdo marrëveshje, çdo nënshkrim që bëjnë është diçka e palishme, sigurisht është mirë që prokuria të merret me këta njerëz të cilët gëzojnë beneficione ndoshta milionshe, ndërsa nuk i ka zgjedhur askush. Do thotë janë pozitat që marrin në mënyrë të uzurpuar, sepse tani disa vite ju ka kalu mandati atyre që janë atje. Ndërsa këtyre që i kanë, ata nuk janë zgjedhur asherë, ata vetëm janë emëruar, mirë po ne dimë se nuk mundë ligji nuk thotë që mund emëron askush, duhet më nëshu procesi dhe të rregull zgjedhur pastaj me marr mikmarrë të detyra këto përgjegjësi. Por që nuk është arsye për qeveritë e kaluara dhe të kësaj që nuk është arsye normal. Normal sepse mbi gjitha këto shtesa përfaqësohen prej Ministrisë Financave, Punës dhe Mirëqenies Sociale, ngandaj është mirë që kjo që është të mirë me mja seriozitet, sepse nuk gëzojmë veteranë të mbesin si shtres e marginalizune, mirë po, unë mendoj që bëhet shumë e pa drejt kur shteti thotë që duhet të pastrojnë lisat, pastaj arrisin pogat, shtrohet pyetja kush në pastrojnë lisat, veterani nuk mune pastrojnë lisat, në lisat duhet pastrojnë shteti. Andaj, unë mendoj që veteranëve nuk thamë që duhet të rritin penzionet, sepse penzionet është edhe pse nuk janë të knashme, mirë po veteranëve duhet të jepet mundësia me punu dhe me marë penzionet. Pasaj bëhet, mendoj që është mjaftushëm. Sepse të ekipë penzionet së 170 euro, mendoj që po e banë 250-300, edhe pse ma të jepet një di mundësi të në bugjetore, mirë po nëse nuk e lejerë me punu apet ato 300 euro, pse sigurisht nuk dalë, sepse një herë në 30 ditë duhet dhe e pagisë. Andaj, unë mendoj që veteranëve duhet të jepet mundësia me punu, sepse një pjesë e madhe janë që mujnë me punu, kanë aftësi, kanë profesione, kanë mundësi të punësimit, andaj nëse ai punësohet, realizat hyra, kroha, sa e mora një penzion për 170 euro, sepse kjo një qka veçanë, nuk di pse duhet më kofizu, mos e punu asë kënë, mos e ushtru asë një primtari biznesore, për me gëzu këtë penzion. Ka njerë që e kanë pasë, vend në punë, se kanë lash kokët i penzion. Andaj, unë mendoj që nëse nuk ka mundësi më rritë penzionet, duhet të jepet mundësia me punu, dhe kroha, sa e me marë, si ku invalidi si e mërë, ose familja dëshmore, pavarësisht, apo në nësë punën, e ka penzionet si një shpërblim prej shtetit. Unë mendoj që nëse nuk ka mundësi bugjetore, për me e rritë këtë, edhe nuk ka, besoj që nuk ka, sepse është numër zakonisht i madh, ne kemi dikon buxhetin vjetor të përgjithshëm 2-3 miliardë, mi po mendoj që duhet t'ju jepet, të bëhet vetëm një ndryshim, ose vetëm në një vendim nga ona e kryeministit e qeverisë Kosovës, që veteranëve ju lejohet të punojnë edhe të jenë përfitues të këtyre
pensionet. Po, ministri vazhdimisht po thotë duhet të pastrohen listat e veteranëve. Duhet të pastrohen listat, duhet të i pastrojë shteti. Mirë, po shtohet pyetja kush më pastron ato lista. Ka pas disa nisma të cilat kanë filluar, por asnjëherë s'kan bërë. Kanë filluar dhe çdo herë është shumë fishuar numri i tyre. Fillimisht është janë kanë listat kur ka ndodhur klasifikime, verifikime nga organizata e jume, aty të kanë qenë dikon 2-13.000 numre, edhe mbesa aty kanë qenë mjaft reale, apse aty kanë qenë fryra, mos harrojmë, aty kanë qenë fryra. Pastaj është bërë në vitin 2008, pastaj vitin 2012-2013, vazhdimisht DSO ka shku numrin e 60.000. Njëta ka ndodhe në Kroaci, dhe të DSO ka ndalë, sepse gjithmonë verifikimin e veteranëve do të bojnë, dëshmi do të jopen bashkëfitarë dhe komandantët. Mi po këta janë të njëjtit që e përën dhe i këtë shkallë. Po thonë që komandantët i kanë fri këtë lista? Dhe gjë, këtu janë borë kërëkëpot për qëllime politike dhe financiare nga komandantën dhe nga politika aso kohë që ishte pëdykja kjo nisman. Një pjesë e vogë ka posë një kemi lidu kjo së këtu. Këtu janë borë me qëllime kënë se nuk po pranuhëm një organizata ndërkomtare si Luftë, si veteran, po dhe granitit konflikt, dhe pësa ja nuk ka qenë e vërtetë që ka qenë rankrejt, sepse historinë të sonë ndryshë, nuk pranuhë, së pranuhë që asoj ke pas, edhe nuk e di pse u dash një popullësi ka që vogël, për shemë dhe marë prej 2-13.000 me qunë nëmërë në 60.000. E ke qunë nëmërë në 60.000 të ashtë dikosë nuk besëra sa ta 12.000 si ke pas, sepse mjaftën me gënyu një herë dhe edhe më konsiderua që ke gënyu tonë jetën. Unë mendoj që disa komandante në nivellit lartë, këftuar gjithë, më thamë të nivellit lartë, dhe njerëzit udhëheqës asoj kohë me qëllim dy përfitime. Një, e kam pas qëllimin financiar, ka 3.000 deri në 5.000 apo 7.000 euro për shumicën e tyre që i kanë marrë, ndërsa qëllimi tjetër ka qenë edhe që kjo është përkthyer edhe në vota, sepse i kanë thotë ti merr pension ton jetën, po ta dham statusin, mirë po sa herë që na thirr më pas sepse sa herë që ka zgjidhje nuk kemi nevojë marrë me trokitë dera, mirë po ti duhet me ditë se duhet për neve edhe në familje janë betuar njerëz që më qenë gjithë krahi tyre. Tash edhe kur ka ndonjë protest apo diçka, nuk është të thonë që shkojnë të rëkosin të dera se cilit, mirë po mjaftën mi thirë dhe ta dje se cilë obligime të ju është obligime për jeqëm. Mirë po, qka ka ndohë me këtë? Me këtë është bastardua dhe lufta edhe veteran, i vërtit është, në moment që thurë dikur kam qenë veteran, thëtë, qëfar e, asja kësi, në farë mënyre, njerëzit që janë veteran të vërtit, bindu që nuk gëndzojnë me... Pra, këtë sutatë e prunën disa komandantë, disa komandant të nivellit të lartë, komandant zone e të tje. Kush mund të jenë këta? A mund të kemi janë përveç? Se cili prej tyre, nëse një prej tyre, nuk është i përfshirë në këtu, unë moj përgjësi të qëfar do loje, për shpifje dhe qëfar do loje përgjësi e tjetër. Mirë po kjo... Si e dini që të gjithë i kanë fri listat? Po marrë veç në shemë, shqeqe listat, shqeqe librat e tyre, shqeqe listat e vitit në ato nëmë, pastaj librat ato, ne e dim që Ramosh Haradine i kanë bejt me dëmë ato shtarë në luft. Hishtë në ka rëndësi kusha ka fillu luft dhe kusha ka qëndru në fillim. Rëndësi ka kusha ka qëndru dhe në fund. Për ndryshë të atjertë që janë konë fillimi ka bërë tri fotografi, këta ju e që si janë mo veteran, po këta janë dezertorë, sepse këta eken, e tratu në betimin. Dikush atje luft guerile, kam pas dhe s'kena pas kontrat, kena pas kontrat, që s'kena pas kontrat. As policës ka kontrat me shqetarin, kur dhe aty me mojë trafiku në rrugë, mirë po e ka një kontrat për gjithë në që s'ka qare pa vepru. Andaj, në rastin konkret, unë me mdoj, fa me plat përgjësi se kam qenë dhe ditën e fundit, numre aty që kanë qendru dhe në fund nuk e kali numre 5.000. Numre aty që kanë marë pjesë në për beteja, nuk e kali numre 1.000. Na mui me thonë qka do, nëse duhet kje për na me jesë për pare, për organizatën, për tojmë edhe 50.000, për nuk ka qenë vla. Sepse në fund kemi qenë Berish, nuk kemi qenë as 300, as 500, sepse i këshën që gjënat, dishën për mes Petrovës, në Tetove, marshë e statusën e refogjot, pasaj në Shqipërije, janë këtë i masanej. Zona e duka gjithë, mua dim, së shumë insa kanë desertu krejt, zona një pjesë e historit, ata i kanë dërnëzu edhe në mjërë të organizu në ormet dhe gjakuës, i kanë dërnëzu policisë dhe ushtëri serbe. Andaj, e thame për gjësit plot, besoj që shukoshmeria ka me qenë nivel, letëm pa ditë kush donë, nuk është numre atyre që kanë qëndru dhe e në fund, 1.000-5.000, i shala është 5.000, përfshirë ata atje që... Ju, kanë qëndru dhe e në fund? Unë kam qëndru dhe ditën e fundit në malet e Berishës. Në atë kohë kemi pasë në bishqyrës rëtë Gjep Selimi, sepse një pjesë e ma tjetërve tjerë iken. Unë e thamë dëzërtun, sepse nuk ka shpreje tjetër. Pas të e prej atuit kam fillu me njëherë në trupa mbrojtëse në gardë, në batalionin gardës zonës operativë Drenicë dhe në 2004. Mirë po, kjo rritje enorme që është bo,
është po me djenin e shtovet për gjithë, me lejen e tyre, me kërkesën e tyre, dhe asë një e vetëm nuk është që ka rritë dhe morsusë pa përfitu dikosh prej atyre atje. Atër e ndyruar, përridhëm pak me, një deklarat kretë AK-s Ramush Radinajt që tha për Hashim Thaçin dhe të tjere që kanë qenë në luftë të rest. E përmendet që kanë bëjt në fund me 12 shtarë, tash këtë debati pas thuaj se sa vite, 23 vite me fillu dhe me akuzu një tjetin se kush ka qenë në luft, pse atëherë kemi në gjykatën speciale njërin prej udhëheqësve kryesor të UÇK-s dhe po ashtu një ish president vendi. Unë nuk e kuptoj zotin Haradinaj pse nëse kanë qenë të zotëri turist, pse nuk e ka thonë deri tash. Mirë, po kur ka pas momente saktuar që ka pas interes për çështje politike prej tyre, i ka çu terat e bardha. Jo, nuk kanë qenë turist. Na mundë me thotë që Hashim Thaçi nuk e ka pa kush në vijat vrundës asnjëherë. Ajo është shumë realitet. Mirë, po turist nuk ka kohë. Ka thotë rrugë. Ka video të Hashim Thaçi që kanë qenë. Ajo video tregon që kanë luftë, po ajo nuk tregon diçka tjetër kurrë. Në video ato ngjit 4-5 vjet përpjet malc atje, të relaksuar shumë, me kanë. Po mjafton që me besu që ka qenë. Ja, ai luftë ka qenë mirë, po aty nuk shihet që ka qenë vit frondi, nuk shihet që ka luftuar, nuk shihet që ka bojë plagos, nuk shihet që ka bojë torm. Dikon ajo më kanë dikon 20 km larg via frondit. Mi po turist nuk ka. Roli Hashim Thaçit në luftë ka qenë jashtëzakonisht. Roli Hashim Thaçit i Recep Selimit, Jakup Krasniqit, ja Zem Syles, ja ti ati ka qenë në rali jashtëzakonisht, dhe fjallat tyne ka qenë gjithë shka, kanë qenë konstitut, kanë qenë legjë, kanë qenë gjitha bile. Bile asë tjarë kanë shku, që në kërë pa të mbojnë i farë dhe gjykat, e kinë se gjykat, të mëndu që do të përmesoj, do të legalizoj veprimet e tyre, që më i me thonë, të veprimet kërë qenë kontë palishme, ku e pa të informu gjykatën me një gjyqtar, e pa të informu gjykatën pa shkollë dytë, e pa të informu gjykatën ushtarake me shqiptu dënime me vdekje pa prokuri, e pa të informu gjykatën me shqiptu dënime me vdekje në emën patriotizmit pa avokat. Qysh të mundesh me një gjyqtar, pa edhe mundësi më mbrojt, pa edhe mundësi më pas kush e ndjek, pa edhe mundësi më ankun shkollë dytë me shqiptu dënime me vdekje. Mirë, filoni për mëriteka më gjyru ku me vdekje, po ti që për gjykan kushi? Ti ku për mëra drejt, në qka për bazën a drejt, në qfarë prëvash për bazën? Bon fjollë për jetën njerëzve. Andaj unë mendoj që roli ty një ka qenë i jashtë zakënt, mirë po i kesh përdurën deri në pikën e fundit. Si i kesh përdurën? Në qfarë formë e ki fjallën? Ka pas njerëz që kanë qenë të dyshuar, të dyshimt dhe të dyshuar në kohën e luftës për... Po, ata njerëz që në kohën e luftës ka qenë të dyshimt dhe të dyshuar, zë bashkëpunëtor të nëmikët, ata prej vetë Hashim Thaçit, janë avancuar në pozitët më të larta, më të ndjeshme shtetërore, pas lufte. Ata njërës nuk e mbrasja. Do të kanë udash me konë shumë i shantazhun, për me morë një pozitë ndjeshme pas lufte. Kusho vra në luft, pra? Në luft janë vra disho njërës të mirë, që s'kanë pas kërkanin heqë. I din ata që i kanë prëvu mirë, pa, në përgjithsi nuk e din. Po t'i këshin dit, nuk besoj që ai numre, që të ishën 7.000, pas e në konë 30.000 që ishë dola dit, kënëse thire për drejtësia që ishtë aja. Marshoj për drejtësi, pse? Dhe nëse marshoj për drejtësi, marshoj për drejtësi për ata që janë vranë, e për ata që janë me në golis. Për ata që janë hagë, i kanë avokatë të tyre, që vëria përja pagumë. Dorë zote, dhe jetë në dyshë që shme në jonë. Mirë po në mendoj që se cili që shkën aty, është sukses me shpetu që shka shpetuaj me 26 djeta i tjetra i calja, ku që është taj. Apo i bje që me një pjesë të madhe të këtyre komandanteve ke probleme? Ose si e pajtu, ose së pajtu është me punën dhe kaosën e tyre që kanë pasë në luftë dhe pas lufte? Luftën të alonë më në është gjithë. Lufta është diçka e shajtë. Kontributi është diçka e shajtë. Vrasjet, ozurpimet, kidnapimet, burgosjet me onë të kurthra, lërlimet nga puna, këtë që i kanë bo këtu. Këtu s'kanë bojë me luftën. Këtu kanë bojë me veprime të tëllëta. Vrasjet politike që kanë do... Këtu janë veprime të klonën. Vrasjet politike janë bërë kërë e këputë për qëllime puro politike. Dhe njerëzit e LDK-s i kanë vra këta që ti po... Jo, jam bashkëpunim, jam konë bashkëpunim, jo mërë, sa jam përgjegjë strukturët e shikot, a që jam përgjegjë një pjesë e madhe bashkëpunëtëve të rrugëves, sepse këtu ka... Njerëzit e LDK-s? Po, ajo ka qenë bashkëpunimi për bashkët, jo ma ato ka qenë, kanë cilë ata janë përzinë ma të i përse se këta kënirej. Do të thotë, nuk asgjë s'kanë duhe rasisht, vetë folkësit nuk në janë zbëllu asion dhije që shteti ka qëndru
por aty një dukët. A shpunu ndo njëherë që me zbëlu vrasjet e pas luftës, se ta shme në gjukata speciale në fakt i përshinë dhe ato vrasjet e pas luftës, apo nëse nuk ka bëhe? Po, gjukata speciale ka atë mandat. Është punu në këtë formë, nëse o dashtë vërtit më arrestu dikosh kokë më qecu masa, atëherë sigurisht u arrestu dikosh që s'ka pas të baj me atë rast. Mirë po, asë një rast nuk është izbulu. Madje ka rast që ka më në përdur, sepse unë kam baja gjithë rastje që i ndjeku mi hitu këtë rastje. Rastet prej ndoshta 500 fletve, rastet janë orë në 20 flet. Janë hikë raportet të obduksionit, janë hikë raportet inteligente, raportet bastisje, raportetve në nxarës, fotografiteve në nxarës, deklaratet e informatorve, deklaratet e dëshmitarë, deklaratet e ankuzve, gjitha janë hikë, janë zhduk prej lande dhe ja u zhvesh lande me 20 let. Atëherë shtruhet pyetja, kush e bani këta, kush pa qasin e bani këta? Kjo është bërë, sepse rasti është në gjithmonë është në mbikëqyrjen e prokurorit. Ani prokurori përmes mekanizmave të marr rastin polici ose provat policinë do të mbetet vetëm gjatë. Mirë, po mbikëqyrja përgjithësisht është e prokurorit shtetit. Dhe asnjëherë nuk është thirrë dikush në përgjithësi pse u duken këto prova, pse u heqën këto raporte, pse u heqën këto informata, pse u heqën këto përzime. Do thotë këto raste gjithmonë ka qëndruar po shteti mbrapa dhe nuk është janë zbuluar. Sjo, prandaj detyrimisht është dashur të zbulohet e krijohet një gjykat, një tribunal i cili tek i cili nuk mund me depërtu këtu klane, këtu banda, këtu skuadra vrastare dhe po shihet që atje nuk janë të pas as ndikimin më të vogël, prandaj gjykata speciale mendoj që është i vetmi organi social te i cili jep shpresë për zbulimin e këtyre vrasjeve që janë bërë pa asnjë arsye. Pas një arsye çëndrore, sepse arsye ka pas, ai kanë pas arsye klanore politike, ne mirë po janë vrarë njerëz më të mirë. Janë vrarë policë më të mirë, vetëm se janë vënë ndjekjet e kryezve. Janë vrarë veprimtarë të më të mirë, më të devotshëm këtij vendi për çka? Pse ai ka qenë parimor, nuk ka qenë cerveli këtu në grupë. Andaj sa më thonë se gjykata speciale duhet më shbon mirë, e shbon gjykata speciale çka më bën? Kush më gjykuat të raste? Më kthej institucionin tonë, po institucioni pa 25 vjet, nuk e zbulon asgjë. Çka më bën? Atë pe lëm kush? Pse pe lëm kush? Pa gjykuat lufta, jo sa gjykuat lufta. Po gjykuat Filan Festeko, lufta s'ka të baj. Nëse gjykuat lufta ka më gjykuat edhe Bedlingtoni. Edhe Tony Blair, dhe ajajajaj, edhe gjithë mekanizmet e NATO-s. Jo, lufta është shumë e mirë. Nëse gjykuat lufta ka më gjyku dhe nona jemë, se dhe nona jemë ka kontribu shemot. Mirë për jo, kanë më gjyku me emra, me mbiemra njerës që kanë planifiku, kanë organizu, kanë financu, edhe kanë ekzekutu njerës pa asni, pa asni arsye. Është ekzekutu hakimeri, veprimtari lidikës, të shku në shkullë me dhomësim, shkullë në shatërat, të shku në në mundi në dhonë, zonë sa më shqizim si në atë nonë, e kanë more, kanë këtë në apu, e kanë që kanë vrarë në qarevë, kush mundi arsut e këtë vrasje, u vrarë policia e tusë, Hajdar Rahmetin, në bërjo atje, njëri me dy akademi, policore me fakultet, ushtarë u qykës, është ekzekutu me 7 lumba, asë jesu zbuluar si ti, pse? Pse ka qenë njëri parimor, nëse njërës djem matë mirë, vojzat matë mirë, janë vrë vetëm se kanë qenë parimor, nuk kanë qenë sa në lepërës të një grupe, cilat disa për tyri janë edhe në Beturina, s'ka s'ka një që ka ma tjepër të këta. Të këta s'ko patriotizm, të këta absolut, patriotizm e tyre në qesat kinër të bëjë, ju, të këta ka qenë qëllimi, perfitimit, pasurori, pozita, si për mes pozita, me kontrolua dhe edhe pushtetin, me rrita dhe finansat, me bo pasuri multimilionshëm, me bo fëmija tyre sa t'ju bojnë konkurencë fëmijëve që ikme në Dubaj atje. Ndejrë parë luftë e kosh për në marë kursi ju ka thonë. Sot kanë doktoru, kanë më arritë me marë titull doktoratur, nuk e dina si gjuhë t'huj. Qysh ty për doktoratur të mungaj literaturën Prishtin këta? E pyjt kanë e ke pas profesorën së din, e ke pyjt me kanë ke bashkëmënun së din, e pyjt ku ke marë literaturën së din. Pse pse i ka orë doktoratura në zyre? E gatshme për thoni? E gatshme. Jarësa kënesht. Qysh mund me qenë një doktor shkenë, se qenë një ndeshkim në lezim? Nërët e tre rejsh të ato i shkuj dikuj, kime gjithë 300 gabime. Doktor shkenë, po doktor shkenë se duhet me lezu 3 prokurisa libra. Në tonë e kemë ka pak shkullë, në tonë e dim qka duhet për i doktor shkenë. Do të thëtë, këta njerës kanë bo miliona, multi miliona, këta kanë bo titull, doktoratura ato. Pa e thonë puna marë kur kërkosh, pa e ditë ka kodirë në shkolla. Po kjo është të tërshme. Mi, po këta s'kanë faj, ata që jo kanë do. Edhe kemë faj, na që kemi doar trokit 20 vjetë. Pse? Ja më zbrimë sy se po gjykohet lufës, e lufë pa gjykohet. Lufëta është kry. Ja tani pa bjenë sy se pa thujnë bashkotore Serbisë. Për të më thujnë edhe i Rusisë. Ja të më thujnë. Aj që ka atë logike, din aj. Andaj unë mendoj që gjykohet a speciale sa do kodeja ka nalë pak hazin këtyne. Tyne patria dhe me më thujsa. Edhe besoj që shpejt do të mirë disa tjerë. Edhe kështu e fuqia këtyre skuadra vrastore do të bien pastaj njerëz që të frymojnë lëshëm edhe secilin mos bash me rita që ka lidhje për fjalë. Po që do të merr edhe disa persona të tjerë me ska dyshim, ska dyshim. Po kush mund mos përmend emra, po kush mund. Jen nga këta 15 që shpesh
Ta realisht janë peshqit mëdhej për shumicën e popullet se jo kanë shti fliken palës. Ashtë një fënë popull? Po, po. Mi për mu janë disa lecka që s'ka të kërgjonta heq. Ta s'ka kërgjonta. Ta janë analfabet në shpirt dhe në mendje. Qysh ka me kohë në efort kër lisa ku ma pasurin ty? Ku e di runa zaq që ta kom vra familjarin ty? Qysh ka me kohë efort? Qysh ka me kohë peshke madho? Mi për në popull ashtu njën. Mi për bindu që krejt fuqinja tyre është përmes veprimeve ilegale që i kanë bo. Nuk kanë tjerë fuqi. Këta nuk kanë zemër. Gjoku i tyre bindu se nuk deli patër, sepse shqiptare nuk vret mas shpine. Shqiptare nuk vret me mosk. Shqiptare nuk vret për me ta vëzërpu pasurin. Ne e dim kur bëhë stradita, kur përdojë të arma. Të na që ka bojnë? Të na dolë një nëzonë pritën se cilit. Pa përmenë vetën. Ne e dim para pak kuë, 11 pluma mund e e shpisë. Pse? Pse pa kalëzën? E që ka banën, mushtetë me kalëzutën edhe raste shumë tjera dhe ka me kalëzutën shumë tjera. Do të ta nuk janë peshqit mëdhej, këta janë lecka. Që kanë fregua këto 11 pluma? Mua? Ju. Këta më më fregu mu, bashkë nuk këdi që ka duhet me bo, për më fregu mu. Ju mu, po edhe një grupi që bashkëpunin janë me ta. Ju, këta janë frikacak shumë mëdhej. Njerëz që t'i qoj njerëz të shpia, që dolin prita, me dvra, ata janë frikacak mas mëdhej. Pse s'dolin si kur borë, nga gazve në talire, t'je ke full këto, hajde balafa qoj me qoftë me prostitua gjysore, qoftë me media, qoftë me senat dhipsat, me rullin e media, me media në gjemë një mund më poshtruat shumë, sa s'ko gjykim që arrit lirën. Mi po që, po dalë pa dvroj, po më pa dvroj, përshka si nga ke mosë, ju. Mi ka qitë njerëzit në pritë, ndë e shpisë, kër janë konë trener, ka unë të këthuj prej fshatet, me mbra, edhe eke. Kër i zbulua me emra, me mbjeme, kështë pa dërzu. Për njështë nuk kështë në zbulu kërë. Po të shavro nuk kështë sepse polisë kërën dhe në gjohar që më sheshen gëzhuja, është kellë me gjushën në për thera, që që ndodhë në rastë të tjera. Mirë po, unë isha një dhe të hapa para ty, në pas taj rastë që në zbulu dedikon. Unë isha në kom zbulu këpjet, po tani prokuria dhe gjykata, më pashmë vërët ata sa pa procedojnë lëndë. Për në ja kom qu se sekundet e parë, gjitha donë, me gjitha detajet. Mirë po ju, ta më friksu mua s'ni herë, ju më friksu, po më vejt dikush qka është frika në raport me ta, unë banë më që ditë, unë i fleksionat më dhe zëtë, edhe i fleksionat ti që i në hakër unë zëtë. Për në rrëshë, për këtë farë beturinë është, si janë kërë gjënë, veç që di që janë. Pa, vazhdimisht për i referoni si beturina. Po, si janë tjetër? Si arritën këta të jenë komandant, të jenë pjesë u qëkës, më ndejë të jenë njerëz të rëndësishëm në shoqërinë kosovare, edhe me pozita, edhe me pushtet, me qenë ka njerëz që kanë pozita, s'kanë pushtet, ka që kanë pushtet dhe s'kanë pozita. Po, sigurisht ata që s'kanë pushtet dhe kanë, që s'kanë pozita, por kanë pushtet janë shumë atë rezikë, shumë ata pëse rrinë për raunë, është në birë për dhejse për ty një komplet. Me nuk i një shumë më pokli. Po, këta, po kur kanë arritë, shumë interesant është, kur kanë arritë me mashtu Zvicra në atjep, me janë njoftë penzionin si person me të mejta mendore, me luat rullin e person me të mejta mendore, që është nuk e ven lejtë të dikanë fshatën, më fshatën tem atje. Oshë pak e që dishtë mirë për popli, popli aso kërë, kështë një etje ashtë modhe për liri, jeshtë e ngushtua shumë sa menzi sprit ke, nuk e kontestej ke figurën e kërku, veç aho dikur që u del shkov për bol. Pra ndaj morë në që hovë, morë në që ashtë një farë mënyrë, pas taj duke vepru mënyrë sistematike, i binde njerë se mos me folë, sepse veprimin e parë këta kanë pasë një poshtru njerë unë. Fjallën e parë që i kontestej ke dikur që në ty t'ka pagu, be o grodë, ty t'pas ka metë rrëgë për ata që janë koma herë, të njerës, nuk shenë të gatshëm, ishen vronë, ishen traskapitë, ishen djegon, nuk shenë të gatshëm e fillu bërteja të reja. Pra ndaj një farmiu këta morën, si do mas për 2007, se do të morën hëvë shumë madhë, sepse u forcun shumë financiarisht, një edhim si finansat janë gjaku i krimit e organizun, në pas taj kërë forcun me finansa, u forcun edhe me pushtet, tjerë zakënt, edhe ma kush në dilke për para, akujin, policin, prokurin, ti kështë e ndurë, gjykatën po ashtu, më ndi qka mi bo, kush mi bo. Kur është shteti i kopër si pas jush, tani? Po më vazhdojnë tjeti i kopër, ka me sidomos ndryshimin prokurit dhe në polici nuk ka e ndë asë një. Gjykata ashtu nuk ka qenë kesh, mirë po pjesa e policisë, dhe në mos departamenti jetime të nivellit regional dhe krimi të trauna ka qenë i kopër njerë zakonisht dhe vazhdojnë të jeti i kontrolun prej atyre që përqunë veturina që e kam pasë poshtetin për 20 vjetë. Kërë qëmë e të vjetë nuk do të të gjithë, sepse këjme njërës jashtë zakonisht njërë, si në politikë, si në prokuri, si në polici, si në gjykatë, si në luftë, kemi komandantë që janë jashtë zakonisht në dershëm, kanë veprunë në njërë matë mirë, matë dinjitërshme gjatë luftës, s'kanë kursu jashtë gjithë dhe pas luftës s'kanë qenë perfitu së tasë gjenje, përveç që kanë dihmu njërës, dhe ndërë të njërës asë njëherë, nuk guzim nami përzi me këtë pjesën tjetër. Mi përshë kjo pjesa tjetër që as kanë qenë lufta, as kanë qenë vlera, as kanë qenë pas lufta. Këta janë me faqa e zezë dhe gjitha këtyre që si kur e morë një pik ullje me derë dikon qumsh, një kufë me qumsh, që e prish komplet. Ashtu ka qenë, për në ishe, u qykëja
si levizi ka qenë diçka e shenjtë, ka përmejt e shenjtë gjithë, pasaj veprimtari tjera që kanë qenë para OÇK-së, veprimtari tjera mas OÇK-së, mirë po kemi disa njerëz të cilët jashtëzakonisht kanë arrit përmes gjithmonë përmes frikës, përmes dyne metodave të ulta, me vend kontrol gjithçka dhe sot policë të mirë, prokurorë të mirë, gjyqtarë të mirë, komandant të mirë, ushtarë të mirë, nuk t'i vetë askush, atë matë djasë, atë asë masë djesë, se kanë vendin. Pse? Se ka me dollë një matë rapazë atje dhe mi u shqipë me anë gjithë, nëse pravojnë në dikush për këtyjnë, më merë me to, pas taj i prejsin këtyjnë me tyta që më kanë prit mu disa herë gjatë tyre vite. Je kritikë edhe ndaj përmendurave, po mënyrën se si ponderon disa dëshmorë dhe disa të tjerë ju? Këta e kanë gjithë dhe metodat përfitimit për disa qështje shumë djeshme. Ta është me thonë dikuj me dalë t'i pupën në observim dhe metodat përmendurë këti, thujnë kjo ka kunder luftës me njerë, kjo kunder blijarët luftës, po se ka matë problem se njerës e dina jam asë jam kunder. Ata që din, ata që kanë një inteligencë të pakten minimale, apo në kahë mesatare, e din kush jam onë dhe kush u familje më këtë aspekt. Mirë po qysh mos me qenë kritik? Ishe shembol mas për mënyra e punimit ty, ne kemi në këtë zonjën Madeleine Albright që e cila ishte motori i venjes në veprim të NATO sa së kohë. Mësme pa, mësme ledzu e armen tri herë, nuk e di që Madeleine Albright heq, i përket ma tepër, i përket një burët, një dikush me ndeqër që jashtë si brazdita, aso si, a do thotë, imi, nuk e di kush e ka punu mirë, po është jashtë zë kriterit, e lomat orën e kualitetit, i këthejme pikav tjera, e kemi bon drenas për i përmendoreve, për i tyne lapidareve, si ka rast që fëmija nuk gëzoj me dalë me lu kur bëhet mrami, e kemi mosh plet. Qa o ma keqja? Ne kemi cindra dëshmorën dre nas, ju kanë për barudja vetë për asë më cëpa. Jemi konët i bashkë, jam vranë, e kom pas lavë shambull kretorë komune, që pa njërën ministra. Mu 7 metra të heqë, pse? Pse ashte? Qka ke bote? Jo, po ti ke pas obligim më vranë, e unë qka kom pas? A unë e kohë në konë farë mercenaria, unë pe i kine irva, do të thëtë unë mendoj që ato duhet hiqen komplet, po flasë për se veni jam dalduhet për i gjitha. Të një plak, ku shkërë shënuën emrat e të gjithëve, dhe aty se cili shkërë e gjonë familjarë në vetë. Kemi njerë që janë vrahë konfime i mujnë krasnicin në 15 djeturët, 98-ës, që si ka përmena se herë kosh. Kur vrahë e në kofi, u shkullë më rarë, bërën përme, nëse janë vrahë në fshatën temë të rdefës, pse me pasun e përmendurë aje, dhe me pas aje. Se aj ka vepru, vërtit ka vepru, u shku mu armatës, më arme luftu. Mu më kanë zonë punë që ty dojnë në lorës dikon. Unë mendoj që këtu jam edhe këtu jam vetëm për qëllime qëfë financiare, sepse njerës përfitu, sepse janë qmime tjerë zakon të qmime këtu. Po që kanë vje dhe në përmendore, që shë pa fanë dikur dhe Albin Kurti, ta është më kryeministri? Jo, unë e pe tham një diçka që këtë që më thonë, pa sigurisht nuk i e ndjeni. Unë kam punu mas luftën e batalionin gardes në trupa mbrojtës në Skenderaj për 4 vite dhe kam qenë njëri për e tyne dyrështore të vore Adem Jasharit e Rojnë Derit. Kërë këne vizitu Jasharit, Adem Jasharit njëri për e tyne kam qenë aty në kamon. Janë vjedhë paret e vore të Jasharve, për me në paret e vore të Adem Jasharit. Që ka qenë komandanti kryesor, të Shaban Jashorit, letyne. Për janë vjedhët fëmive që janë vrava këtë mre. Ka qenë i blerina, kush ka qenë 7 vjetë që vrava. E ta sajmë. Kush i ka vjedhët të? Vitin 2000 ose 2001. Ne kemi dhonë të gjithë, kemi qenë 5500 pjestarë të mykës. Nga një paga, pse nga kullë mikë i për vetjes keshëm, po e vullneti për familje dhe Jashorit, po jasaj kuhe, nuk ka pyt. Dhe thëtë edhe nëse kemi pas një kafsh, një baktie, kemi shqit, nuk u këndëstu, e nuk ka qenë temë si me mëndu dy erë. I kemi dhonë, milion i këmë pagot dy, për mi regullu kompleksin e mëriale dhe mjeshari. Dhe që kanë batu pare? Atu pare janë vjellë komplet, komplet, 5500 logarit e rogën mesatore, 400 marka ka qenë. 5500 herë 400 së bojnë, milion e bojnë. Kur ishte për vjetëtori, kur ishte 28 nëntori, kur ishte 5 marsi, unë me një shatit keqë me basinë rifatë, i regullisht me të drasat e kalbrat, a dem një shakët Hamzës, Shabanit, që të tri e bili, se që të njërës dhe ma shumë divishin, një flamur i shkrivet, nuk ishme i ta sa shploka dures, u dash kemi marrë, mi regullu, si në vike marrë, dërso gjipat e disa komandanve, që e nëshin e për tukën që ishu jit me gjak, ta dërshin tukën e rkom. Pra ndaj, ku mos me folë, janë vjedhët paret e vërët a dem një shakët, janë vjedhët paret për vërën e blerinis që ka që vra, vete 12 aty në shkrita dhe me. Kush tjetër? Kush ka qenë komandant zonën atë ku? Kush ka qenë komandant i përgjithshëm atë ku? Këta general kanë qenë, se dhe i vanë s'ka njësa që i bjenë general, se kur i përshëm që ka jetit dhe këdo një amqasi, nuk di ka s'fjallin me shqiptu. Sepse, me sotë një di unë Jugoslavia, shtati ka pas në atë ku kur ka qenë jarë zakonisht e furtë,
ndërsa të nani frati s'ka i vjen gjenerali. Do të thotë këta, askush qiter, askush, na nuk, na, më në me fajsu, le dhe këne mujna, këne mujna, ton, aton, aton, asho qata organizata e media, jo. Komandante e zonës, komandante e përgjithës, më shtabë e përgjithës, me ty me kësë, jo që kësë, i ty me kësë, ndurë ty në kanë shku, për mes financa, ki ka qenë njërë institucionalë në atë ku, edhe janë vjedhë gjithë cemtë, njërë për i tyre që ju kanë vjedhë dhja mone, edhe kam drejtë levuze, po edhe mjenë mjenë vjedhë, sikur se kanë drejtë bashkë adhëtarë që më ndikon 1.2 miliardë, marka i kanë vënë për luftë, se janë ordasion këtë, sepse armët si vishin Itali atje, në për Itali, në dorë si marshin e sheshen, të ne vishin të farë kalashat kinez të kalbën krejt, që nuk as nuk shkrepshen, ndërsa njëtë njerëz janë që i kanë vjedhë, i kanë vjedhë dhe parë të kompleks në mërëja dhe me shorë. Masë mërë i ka regullu në Shqipëra i Turqis me Saudion, ndërsa të po plus ka qenë fundi në krejt botën për kompleks në mërëja dhe me shorë, ka qenë fundi në krejt botën, të gjitha të parë janë vjedhë. Musë tam janë vjedhë, si janë morsë, ato i kanë po krejt hapës. Sepse sa ma shumë e vjedhë, i e njoftë, për shonë dërinë, si e njoftë ma burë e fortë, ma i zotën e se nësë jarrit me vjedhë. Cilë është raporti juaj me familjen e Shori? Familjen e Shori kam kushere gjakot. Qenë se disa komandantë, nuk është që kam pas raportet e mira kërë? Familjen e Shori kam kushere gjakot. Për shembull me Mixha Shabani nuk duhet me bëu këtë reklam, ka qëndruar në shtëpinë tëm në Terdevs, ka qenë mësues në Terdevs për disa vite natkohë para luftës. Unë kam qëndruar në atë familje deri vitin 2004. Me dasma, me çka kanë pas, kam qëndruar aty. Do thotë, më kanë pas mua familjar. Tregova edhe pozitën që kam pas. Një raport të shkëlqyeshme. Shkëlqyeshme. Edhe tani kënë raport. Gjithçka është në rregull. Raportet mia të acaruar edhe të armiqësore janë me disa njerëz që në mend luftës, në mend gjakot dëshmorë, në mend familjes, në mend protezave të invalidëve, kanë përfituar, janë bërë multimilionerë. Ju kanë vetë kapur. Gjakot speciale. Disa për të. Disa, edhe disa, gjithë ditë, kur qëhen me njësë, kështë qëhen, a ju ka mu shëbore polis të ulikës, apo jo, sepse nuk kanë shpetim, po siguraj që nuk kanë shpetim pa shku atje edhe, ata mujnë më këthypi atje, veç kur të binë ka tërvejt për në ryshe, mosh aty nuk javle jenë që ata më këthyt lirë. Më këthyt gjo. Ndëruar, farëndoj shumë që ishte pjesë të këti misioni. A u kry ka shpeta? Thashë që kemi shumë qka për të biseduar, për përshpresojmë hira tjera, klasëm dhe për temat më të rëndësishme ose pak më gjerësishme. Falënderit për ftesën, kërrejt këtu që i thash, ishte një gjallë të shëndosh, do të bëjmë në një misë. Po, mbaj përgjësi për se cilën fjallë, nëse nuk më erësi. Me dëshirë të madhe, dhe i ftej e tust, më më thirë prokurorin për gjithë fjallë që e kom folë, nëse nuk më argumentoj, më përgjësh, po fa, keqësisht. Këtu që e këmë thonë dërë vite, dolin të vërtite. Unë kësha po dëshim me kone i gabun, mirë për nuk dolin asjo gabim, këtë dolin vërtite këtu dhe kështu që kur dhe që më thirë, dalje dhe edhe bilikal dhe edhe shumë gjëra më të mërshme që për momentin nuk e flas. Sepse nëse i flas, dikush janë çast pabesueshëm mendoj që thotë i baj pabesueshëm aty që i folë. Prandaj për i kom duhet mos i fol sepse janë as të mërshme disa veprime që kanë dhënë këtu njerëz sa që shqiptarët nuk besojnë që kanë mujt se njëri mund të më shkundej në shkollë. Faleminderit shumë. Faleminderit juaj. Të nderuar shikues kash për këtë emision deri takimin tonë të radhës, mirëmbesh.